Si vjet, dhe më tonë në konferencën e 10 të Departamenti Arkitekturës, si krejt shkollat e arkitekturës në Evropë, synimet i ka, dhe më thonë, me i trajtu SDG-t, dhe më thonë, Sustainable Development Goals, që i ka përcaktu kombet e bashkuara për 10 vjeqarin, dhe më thonë, 2020-2030, edhe fokusi i temave tona sigurisht që do tjetë, dhe më thonë, në këto pika. Kjo është një qasje globale, normal që UBT e keni pa dhe vetë, dhe më thonë, jemi dëshmitar që është vlerësu lartë për aplikimin e SDG-ve si universitet, prandaj edhe shkolla jonë, duke qenë pjesë e UBT-s, synon, dhe më thonë, përmes konferencës, po dhe edukimit në të ardhmen, dhe më thonë, që ti implementoj këto qëllime që janë 17 të kombeve të bashkume dhe ideja është që gjithmonë të jemi në hap me rrethonat globale, dhe më thonë, zhvillimit edhe të shkencës, po dhe edhe të qasive edhe që faktikisht e ka edukimin arkitektural në Evropë, po dhe në aspektin global. Temat të cilat do të trajtohen, do të ndohen në disa sesione, si në sesionin e arkitekturës të qëndrueshme, planifikimit urban, trashëgimisë arkitektonike dhe menaxhimit dhe eficiencës në arkitekturë. Edhe konferenca jonë sigurisht që ka arrit, dhe më thonë tash ta ketë një pjekurime që e ka një eksistencë 10 vite. Edhe ideja është që dalimi prej konferencave tjera do tjetë debatet që ne synojmë të organizojmë, dhe më thonë sigur se edhe konferenca tjera globale në përfundim të sesioneve të caktume. Dhe nxjerrim përfundime për temat që prezentohen, dhe më thonë, në një sesion. Sigurisht, risi tjetër ka me qenë edhe formati hibrid, dhe më thonë që ne do t'i mundësojmë edhe qasjen e studentve të Kosovës edhe ndërkombëtarëve të UBT-s, po dhe hulumtuzve tjerë që kanë interes me përcjell konferencën është ajo dhe me prezentu. Unë quhem Drilona Berisha, ish studente e UBT-s në nivelin bachelor dhe master. Këtë vit do të marrë pjesë në konferencën ndërkombëtare të UBT-s në bashkëpunim me profesorin Arber Sadiki, një hulumtim për të cilin kemi punuar rreth afro një vit e gjysë me temën Memoria Kolektive në qytetin e Prishtinës nëpërmjet arkitekturës, një temë kjo shumë e rëndësishme që të preket dhe të ngrihet zëri për të në Kosovë dhe më gjerë ndoshta. Temë kjo e cila prek një nga pikat kryesore të SDG-ve apo strategjive zhvillimore për të cilën të gjitha shkollat e edukimit arkitektural po ngrisin zërin. Ne si shkollë vazhdimisht po synojmë u profilizu, po në anën tjetër antarësimi jonë në Asociacionin e Edukimit Arkitektural të Evropës e ka bërë që ne faktikisht i marim frekuencat e njëjta të edukimit në për Evropë. Fatmirësisht, për çdo vit, dhe më thonë, kemi hulumtues që vinë prej universiteteve evropiane, po edhe aziatike, edhe jam pjesë e konferencës tonë. Thirrja për konferencë është ende e hapur dhe çka vlen të theksohet është se numri i pjesëmarrësve vendor dhe ndërkombëtar çdo vit është në rritje sipër. Pjesëmarrja ime në konferencën ndërkombëtare të UBT-s në bashkëpunim me profesorin Arber Sadiku e shoh si një zhvillim timin akademik, do të thonë rrugtimin tim akademik, duke pas parasysh edhe faktin që do të ketë pjesëmarrje jo vetëm të hulumtuesve dhe studiuesve vendor, mirë po dhe të atyre ndërkombëtar. Nga konferenca presim të kemi diversitet të punimeve dhe shkëmbime ndërkombëtare akademike. Përmes kësaj ne synojmë që gradualisht ta kemi edhe zhurnalin tonë që lidhet vetëm me shkollë, edhe që e ka një impact faktor që mandej stafi jonë në tonë ta ketë një mundësi edhe të marë tituj akademik përmes promovimit të një zhurnali që do tjetë i njoftën ndërkombëtarisht.